vitin 2015 më nxorën me tumor në stomak. Doktorët më thanë që ka përparuar shumë smundja. Ti direkt duhet të operohesh. U operova. Më hoqën 4 të pesta të stomakut. Bëra 7 seanca kimioterapia. Isha 23 kg. Kam rënë. Mosha ime ishte 24 vjeç. Me 3 fëmijë të vegjël. Më thanë doktorët që është shumë e vështirë. I thanë nusës familjes që ky për ne nuk kemi çfarë t'i bëjmë. Mere dhe atëherë vendosëm që në 2017 me vajzë, me nusën dhe djalin, do të iknim si gjithë të tjerët emigrim në Francë. Vajza ime kishte filluar shkollën, vitin e parë, dhe unë kisha shumë dëshirë. Në kohën kur isha i smur, kisha dëshirë që vajzën e dytë ta bëja juriste. Me madhja mbaroj fermierirë dhe t'i shkolloja fëmijët. Por nuk e mendoja që do më binte një smundje kaq e rëndë sa të luaje me shëndetin. Vendosëm dhe i them vajzës, ne do ikim me emigrim. Jo, tha, atëre i them në kimioterapi që kisha mbaruar, i them, të lutem, po vdiq babaj, ti të mbarosh studimet, të dalësh në jetë, të m'japësh fjalën, premtimin që do bësh juriste e vërtet. Më ka thënë dakord, babi, të mos kesh merak. Vajza të premtoi. Më premtoi dhe më tha. Do bëj shkollën. Dhe ti do bësh mirë dhe do të jetosh, do të kesh shumë dëshirë që ne do të takojmë përsëri.